Gjykata e Lartë ka lënë në fuqi dënimin me 30.000 lekë gjobë të dhënë nga shkallët më të ulta të gjyqësorit për kundëradmiralin Kristaq Gerveni, ish-përfaqësues ushtarak i Shqipërisë në selinë NATO-s në Bruksel në vitet 2011-2014. Gerveni mori këtë masë dënimi, pasi u fajësua me vendim të formës së prerë në prill të vitit 2016 për akuzën e pranimit të favoreve të ushtarakut. Sipas gjykatës, ai ka mbajtur një uniformë me një grad më të lartë se ajo që i takonte, gjatë takimit të zhvilluar me Komitetin Ushtarak të NATO-s në 22 dhe 23 janar 2014. Referuar provave, në uniformën e tij ishin shenjat dalluese të një admirali e jo të një kundëradmirali, teksa ishte në krah të ministres së mbrojtjes së kohës dhe përfaqësuesve më të lartë ushtarak të vendeve anëtare të aleancës. Në gjykatën e lartë Gerveni kërkoi pafajësi, duke pretenduar ndër të tjera se gjithçka kishte qenë një gabim njerëzor, një pakujdesi në kushtet e stresit dhe ngarkesës në takimet e NATO-s. Kolegji penal vlerësoi të mos e pranoi rekursin, duke lënë kështu të pandryshuar fajësinë dhe dënimin e tij. Në anën tjetër, Kristaq Gerveni është në një përballje administrative në gjykatën e lartë me kryeministrin, ministrin e mbrojtjes, presidentin dhe shefin e shtabit të përgjithshëm të forcave të armatosura të vitit 2014, ku kërkon shfuqizimin e urdhrit për nxjerrjen e tij në rezervë.